Qetsor Ferrunaj, ish fitues i edicionit të dytë të Big Brother, është rikthyer në këtë format, tashmë VIP, me synimin për të triumfuar sërish. 10 vite më parë pas triumfit në Big Brother, Qetsori u bë pjesë e formatit VIP Shtëpia në Kosovë, një reality show i ngjashëm me atë të Big Brother, ku zuri vendin e dytë. Në vitin 2012, Qetsori u akuzua për vjedhjen e disa tubave prej hekuri në pronësi të ndërmarrjes ujësjellësit. Sipas akuzës, Qetsor Ferrunaj kishte marrë 3 punëtor për të nxjerrë tubacionet që kishin shërbyer përpara viteve 1990 për vaditje në zonën e Orikumit. Më në fund mora vendimin e pafajsisë në dorë, ashtu siç e prisja. Ndihem vërtet i çliruar pas 2 vitesh ankth, pas përfshirjes në këtë histori që mund të konsideroj absurde për mua, sidomos me etiketimin vjedhje, pati deklaruar qetësori në atë periudhë.